E qartë njerëz, të dërgova për ta mbyllur sepse kemi arritur në fund të këtij emisioni. Ju çfarë prisni të ndodhë me veriun dhe ku priten të bëhen zgjedhjet në katër komunat? Tani Kosova ka marrë një hap të caktuar, duke hartuar një ullëzim administrativ për organizimin e zgjedhjeve atje. Janë dy sfida. Së pari, a do të marrim pjesë sërbet në nënshkrimin e peticionit prej 20% dhe pastaj të vije faza e dytë, ku duhet 50% plus një votues nga trupa elektorale sërbe. Tani, kjo është çështje vullnetit të sërbe, të cilët normalisht duhet të respektojnë rendin kushtetues dhe ligjin e organizimit zgjedhjeve në Kosovë. Nëse këtë nuk e bëjnë, thjesht kryeministri Kurti dhe qeveria e Kosovës, cilin e mbështes edhe në këtë aspekt, nuk mund të organizojnë zgjedhje jashtë rendit kushtetues dhe ligjor. Kjo do të ishte pafalshme për ta, një precedent i rrezikshëm për Kosovën dhe ndërhyrje flagrante e Serbisë në punët dhe organizimin e mbrendshëm shtetëror dhe kushtetues të Kosovës. Po të shkoj çdo gjë si duhet, unë nuk pres organizim të zgjedhjeve në veri para fillimit të muajit të shkurt apo muajit mars vitit 2024, që për mua është shqetësuese si periudhë kohore. Nëndë, unë nuk pres takime të shpejta në mes niveleve më të larta, në këtë rast kryeministit Kurti dhe presidentit Vučić, të cilët janë dy njerëz kyç që i kanë pranuar marrëveshje, dhe nuk pres dinamikë, nëse mund të themi edhe një efektivitet fillimit zbatimit planit sekuencuar, pa një kompromis, pa një ndikim të madh në këtë radhë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani, Lajçak dhe Borel bën punën e vetë, e dim epilogën e 14 shtatorit, takimit në Bruxelles, i dim deklaratat e Kurtit, tani dikush i tretë duhet të ndërhyjë, dhe unë konsideroj që këto janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Zoti Escobar dhe Zoti O'Brien, tani i caktuar nga prezidenti Biden për Ballkanin Perëndimor, t'i ftofin kokrat, t'i ulin gjakrat, t'a gjeni plan sekuencimi të balancuar që është i pranueshëm për të dy palët, që ka logjik dhe mundësi reale të zbatimit të tij në praktik, dhe unë duat besoj që nëse kjo nuk do të ndodhë, atëhere prognozat e mija, vlerësimet dhe analizat e mija janë që do të organizohet një mini Dayton i vogël, një konferencë ku do të thirën liderët të dy shteteve, përfaqësues të nivelit më të lartë të BE-s, Borrell dhe Lajçak, unë aty e shoh edhe kancelarin Scholz dhe prezidentin Macron, ne takim e shoh edhe sekretarin e SBA-ve Blinken dhe gjithë të tjerët të involvuar, dhe është limiti fundit kohor, sepse situata në Ukrainë dhe lufta e Rusi-Ukrainë që ka impakt jashtëzakonshëm në gjeopolitikën dhe gjeostrategjinë dhe sigurinë e përgjithshme edhe në Evropë, po e shohim që nuk po i shihet fundi njëherë, dhe unë duhet besoj që para fillimit pranverës në vitin e ardhshëm, kjo marrëveshje o duhet të realizohet në plotni, o duhet pritur pastaj një cikël të tërë elektoral në Serbi, në Kosovë, në BE dhe në SBA, dhe atëherë kjo marrëveshje hyn në një rrugë pa kry.